Mbi 100 mjete të vogla dhe 10 kamion qëndrojnë në pritje në pikën e kalimit kufitar të qafthanës. Rradhat e gjata janë shkaktuar si pasojë e hakerimit të sistemit të doganave të Maqedonisë së Veriut. Për më shumë do të kem një komunikim me kolegen Lorena Kodra. Lori, përshëndetje. Ju përshëndes. Lori, çfarë ka ndodhur dhe pse janë konstatuar dhe pse ka patur probleme duke krijuar rradhë gjata në doganën e qafthanës? Atëherë janë rreth 120 mjete, 100 mjete të vogla dhe 20 kamiona që qëndrojnë në pritje në pikën e kalimit kufitar të qafthanës që prej mëngjezit. Pritje tyre në fakt ka ardhur si pasojë e hakerimit të sistemit tek pala Maqedone, ose si pas informacioneve që ne kemi marrë deri në këto momente, pala Maqedone se ka kërkuar të punoj manualisht prej mëngjezit të sotëm, por ende nuk është bërë mundur duke bërë që të krijohen vonesa dhe rrasë gjata në këtë pikë kufitare. Ka shumë qytetarë në fakt që po presin në radh prej shumë orësh, duhet thënë që në këtë pikë kufitare ka patur pasere edhe rreshje dëbore dhe pritja për qytetarët bëhet akoma më e vështirë sepse temperaturat janë mjaft ulta. Ndërkohë që sulmi kibernetik është i përgjithshëm me sa informacione që ne kemi marrë, janë të gjitha pikat e doganave të Maqedonisë, Veriut, që ka do të thotë që kemi një situatë të ngjashme edhe me pikën e kalimit kufitar të Tushemishtit nga Palaton dhe në Goricë. Pra, në të treja këto pika, si në Qafthan, Tushemisht dhe Goricë, ka pritje të automjeteve, pasi të treja këto pika lidhen me pikën Maqedonase, aty ku edhe sistemi është hakeruar prej mëngjesit të sotëm. Faleminderit, Lori. Faleminderit, jo.